Mănăstiri i Shënkollës në Mesopotam të Finiqit është një nga veprat arkitekturore të mbjetuara nga periuda Bizantina. Mănăstiri është ndërtuar gjatë sundimit të perandorit Konstantin Monomako nga viti 1042 deri në vitin 1054. Të është monumenti i kulturës, kategorisë parë. Ky është manastiri i Shënkollit në Mesopotam. Është një monument i cili është i veçantë për llojin e vet, sepse është ky dhe një tjetër në Gjirokastër janë të vetmit të mbijetuar nga periudhat në të cilën ata janë ndërtuar. Është një monument i veçantë sepse e gjithë po ta shikojmë nga vetë ndërtimi i strukturor është një kishë e cila ka 4 tambur ose 4 kupola të mbështetura mbi një kolonë. Në manastir besohet se kanë jetuar një komunitet murgjërish. Gërmimet e 6 viteve më parë kanë nxjerrë në pa ambientet e përdorura prej tyre. Në manastir ka jetuar një komunitet i pasur murgjërish, të cilët vet gërmimet që kemi bërë neve na e vërtetojnë këtë, sepse ka mjaft ambiente ku ata banonin. Kemi ambiente të ndryshme në të cilët ata punonin për përgatitjen e teserave. Është zbuluar para 6 vjetësh në pjesën perëndimore të saj, në krah të kullës e cila është përshtatur tani për këmbanoren e manastirit. Manastiri i Shënkollës është rënuar disa herë nga tërmetet. I fundit daton në vitin 1879. Pas këtij tërmeti, manastiri nuk u restaurua më në të gjithë hapësirën e tij. Mendohet që është shkatëruar pjesa veriore e manastirit, dhe pjesa ku ndodhet kisha ose apsida e Shënmëris. Me skulptura të ralla të ngjitura në mur, sot mbërrin në formën e saj të plot, kisha e Shënmëris, e vendosur brenda manastirit. Kisha unikale që dikur shërbente për ortodokse katolik, sot është e hapur për besimtar dhe vizitor. Sot janë të vizitueshme pjesa e kishës, disa pjesë të ambienteve rrethuese, të cila ndodhen në pjesën veriore të manastirit dhe pjesa e kambanores dhe pjesa para kambanores ku besohet që ka qenë porta hyrëse. Vetëm vitin e kaluar e kanë vizituar rreth 2300 vizitor. Manastiri është i hapur për të gjithë vizitorët pa biletë. Kisha e Shënmëris dhe muret e mbetur nga manastiri i Shënkollës në Mesopotam, mbetet një nga xhevahiret e arkitekturës bizantine në Shqipëri.